Miq të Adria Sport, mirë mbrëma dhe mirë se vini në këtë emision të përjashtëm sportiv këtu në televizionin Adrianet. Pra ndeshja Shqipëri-Armeni do të jetë argumenti kryesor i mbrëmjes së sotme. Tashmë edhe 6 ditë në ndaj nga kjo sfide e rëndësishme për kuqezin tan për të bërë realitet ëndrrën kuqezi për të qenë një ditë pjesëmarrës në fazën finale të një europiani. Nisur nga forma mjaft e mirë që kontarja jon i ka bërë ndeshjeve të para të grupit, por edhe nga formula e re për zgjerimin e skuadrave pjesëmarrëse në këtë Europian, tashmë kjo ëndër kuqezi duket se është më pranë se asnjëherë tjetër. Me mua në studio është Niko Jani, një emër madh i futbollit dursak në vitet 80, i cili është na nderon sot me këtë pjesëmarrje të tij në studio. Mirëmbrëma Niko dhe mirëseret në studio. Mirëmbrëma. Si dhe dy kolegët e mi gazetar janë sonte me mua në studio, Oer Tulqini dhe Leonida Musaj. Mirëmbrëma Oer. Faleminderit për ftesën, Monat. Faleminderit ju, mirëmbrëma Leonida. Mirëmbrëma Monat. Oer, bisedën po e filloj me ju. Si vin kuqezin përballë kësaj Armenie? Për herë të parë në kartat që kanë në dispozicion De Biazi, kemi emra lojtarësh që luajnë fiks në skuadrat e tyre. Kemi Alban Mehën të rikthyer nga një operacion me dëmtim i gjatë, i cili po luan rregullisht tek skuadra Paderborn, ka shënuar 2 gola në Bundesligë. Është një lojtar kyç i cili do thoja na ka mrekulluar me 2 gola fantastik kundër Maltës dhe kundër Letonisë. Por për fatin non të keq, ende në një ndeshje zyrtare nuk ka bërë në gol. Shpresojmë që kundër Armenisë të jetë radha e Alban Mehës. Por kemi edhe një djalë të mrekullueshëm që quhet Shkëlzen Gashi, me 18 gole në kampionatin zviceran, një kampionat i një niveli shumë të lartë, renditet ndër 10 kampionatet më të forta të Evropës. Luan me Bazelin që eliminoi Liverpoolin e madh nga Kupa e Kampioneve. Kemi Taulan Xhakon, titullar fiks tek skuadra e Bazelit, aq sa trajneri portugez Paulo Bento e ka ato të padiskutueshëm. Por kemi edhe Mërgi Mavrajn që po rikthehet titullar tek skuadra e tij Köln. Kemi një formë të jashtëzakonshme të dursakut Edmond Kaplani në Bundesligën 2, shënoi edhe gol me 11 metrash në ndeshjen e fundit. Kemi treshën e lojtarëve që luajnë tek Lazio, Etrit Berisha, Tomas Trakosha dhe Lorik Cana. Ky fund për shkak dëmtimi nuk është futur rregullisht tek nga trajneri Pioli, por besoj se është një lojtar që ka patur rendiment fix tek skuadra e Lazios. Dhe vazhdojnë kartët e mira në duart e Djazit, nëse përmendim Ledian Memushajn, titullar absolut tek skuadra e Peskarës, Elseid Hysaj, një lojtar që po gëzon një formë të mrekullueshme të djathtë në mbrojtjes së Empolit, dhe që është vënë në shënjesën e klubeve të mëdha europiane, mes cilëve edhe Inter. Por mbi gjitha kemi edhe atë që unë marr guximin ta quaj yllin e kombëtarës shqiptare, Migjen Bashës, një djalë mjaft i fuqishëm, me teknikë shumë të lartë. Unë e mbajmend Migjenin që luante tek skuadra e Riminit, Frozinones, tek Atalanta dhe tek Torino, një skuadër lavdishme në historinë e futbollit italian. Për fat keq, pati një operacion të gjatë, luajti edhe me injeksione, duke kaluar sforcën muskulare, por aktualisht ndeshjen e parafundit kundër Lazios, ai mbajti dhe shritjen e kapitenit tuajti për afër 70 minuta, çka them se Migjen Bashas, ylli i kombëtarës shqiptare, një lojtar me fantazi që besoj se zëvendëson më së miri Ervin Skelën, i cili na ka mrekulluar gjithnjë me fantazinë e tij 10 që vërtet. Nuk e di nëse un thash disa të dhëna, por kemi specialistin e mirënjohur zotin Jani. Nuk e di nëse është dakord me këto çfarë thash, pasi në letër apo me klubet i japin, po sapin te kombëtarja. Është e vërtetë që ato vazhdojnë ta ruajnë rendimentet e kombëtarja? Tani për të bërë këtë krahasim, ato kanë dhënë probë që janë shumë aktiv në klubet e tyre. Janë në përmasa maksimale. Dhe sa herë që kanë ardhur tek ekipi jonë kombëtar, mendoj që ato kanë qenë shumë produktiv. Fakti është që problemet ose telashet më të mëdha që mund të ketë për gjatë kësaj jave për De Biazi, mendoj që janë është pra ky grup që disa vërmene, pra ka një kemi futbolliste pra me shumë. Ka shumë alternativa. Më tepër e shikoni si njerëz apo problematik kur ke kaq shumë zgjedhje. Po. Pikërisht kjo, edhe kjo ndoshta kjo lloj konkurrence tek ne, pra
ky grup ose ky ekip kombëtar me këto futbollistë pra që kam rënë aktualisht është me të drejtë, për të drejtë kemi dhe atë targën për të pretenduar ose për të kap këtë moment kaq mirë, kaq të rëndësishëm që ka aktualisht. Pra ky grup, kjo konkurrencë, gjithë këto futbollistë që ti sapo i përmendë, janë aq të aftë, kanë aq mundësi, kanë disa tregus fizik edhe teknik shumë të mirë. Kur ne e kemi me provë, marrëm shkak dy takimet të fundit që ne ekipi jonë kombëtar ka zhvilluar në Francë dhe në Itali. Në Gjelova. Tregon më së miri, pra ne jemi, ose që të them të pak ndeshje, jemi aq të gatshëm. Pra vjen një moment të mirë për ekipin tonë profesionist. Vjen shumë i mirë dhe ka kohë që ky grup futbollistë, sepse edhe ekipet kombëtare po ti shohësh janë me brezë me gjenerata, por na ka ardhur një gjeneratë e shkëlqyeshme. Për të realizuar atë ëndër që e ka pas ose që e ka çdo futbollist. Ka pas çdo brez. Që ne me mos ta amplifikojmë si takim Armenin, se unë për mendimin tim nuk e qyr kundështar shumë të fortë, sepse ne vim relativisht me dy takime shumë të mira, kemi aktualisht një gjendje ose një klim sportive shumë të mirë, futbolistët janë aktualisht që do të luajnë, që do të ketë në dispozicion De Biasi, por dhe pjesa tjetër janë në një gjendje maksimale, që më jep të drejtën, që ne mezi presim kur të të marroj, sepse është një klim, një atmosferë shumë e mirë, shumë e pritshme për Armenin. Por, jam i bindë që ne, sigurisht do të flasim pak dhe më marrë, do të në qosa realizojmë një 57% të dy të kemi misore që kemi lujtë në Francë dhe në Italinë, mendoj që Armenin e kësiderojt një 3 pikës të marrë, me që është dhe 50% të takime, pra janë myllet me takimet e para. Dhe Niko, problemi madhi i skuadrës shqiptarë është që kur është në rolin e favoritit, has vështirësi, në ka mundur Luksemburgu, kemi barazuar me Maltën, ndërkoj që bëjmë qudi në Oslo dhe në Braga kunder. Ekziston reziku i në vlefsimit, nuk e di nga këndështrimi i një analisti sportiv në midfield? Nuk ka dhe nuk ka se si... Do shta ne nuk kemi luksin për pas në rolin e favoritit. Ne nuk ka se lojë mundësi që të në lëndërësim. Për kunder si nuk kemi asë nevoj të karikohemi. Ta mbi personin. Nuk ka nevoj kjo dhe skuadrë, kërshik këtit kësaj skuadrë. Po shumë e rëndësishme, Niko, shumë e rëndësishme një rezultat pozitiv i tanëve në ecurin tonë, shumë e rëndësishme. Vërtet nuk duhet ta mbi vlerësojmë si skuadrë, por ama një rezultat pozitiv do të na bënte shumë punë në mendoj që nuk do të hyjmë shumë rezultatit ke ky takim. Mos ta precipitojmë në sensin e pikëve. Pikët janë atje mrena, por ne relativisht kemi zhvilluar neshje shumë të mira. Janë disa takime, për të them këte, që ne do të na vinë pikët ose na kanë ardhur pikët mbi bazën e lojës dhe mënyrës se si luajmë. Dhe këtë lloj situate, për këtë lloj niveli takimi që kemi zhvilluar, ka për mendimin tim ka merit edhe De Biasi, që ka ditë shumë mirë që kjo skuadër të funksionojë mirë. Është një trajner shumë praktik, shumë i përshtatshëm për ne. Përfus të kej Babaxhoni, ka arrin të manajgjoj dhe të krejoj një klim shumë të mirë sportive me futbolistët mrena, kur nuk është që krejoj një tërshni ke futbolistët, pra me bënyrën se si i komunikon dhe manajgjon skuadrën, kemi të drejt që të themi dhe kemi një përqëmërinje dhe jam i bindë që në takimin e rallës i do të kemi, se nuk du të fusë që ti të ngarkohen që unët nga anë psikologike, që të hadje dhe shtit me të gjithë mënyrët të morën pikët. Ja, është një takim, është një takim i rallës, këtë takimit e pare, po thujse me gjendjen që kemi, unë në menoj që ne vendin e të rejtë që në ka ardhe, e shtera pa që vim kërë, që kja aplikohet me vendin e të rejtë. Do shtë në nëndimuj dhe kjo formulare. Që do të akadoj me sukses. Leonida, në këndvështrimin tëndë, si vjen kjo prakndeshje? Unë mendoj se kjo është ndeshje e eliminatorëve për mendimin tim, është ndeshje më rëndësishme e gjithë këtyre eliminatorëve të Francë 2016 të këti Europiani, është ndeshje e katërt në grupë e kombëtarës tonë dhe mbyllet faza e parë në një farë mënyre dhe pastaj shkojmë për fazë të dytë, ndërkohë që skuadra tonë ka grumbulluar 4 pikë deri në këto momente, pa marë parasysh edhe ndeshjen me Serbinë, ndeshjen dhe vendimi që do të jepet në 18 prill nga komisioni,
Nuk mendoj se kjo është ndeshja e sezonit dhe për mendimin tim duhet t'japi maksimumin. 3 pikë që është detyrshpie për skuadrën tonë, donë se nuk do të jetë shumë e lehtë sepse përballë kemi një Armeni jo shumë e fort në letrat sepse e shohim në vend të fundit në tabelën e klasifikimit, por në fushën e lojës ndonjëherë emrat apo dhe skuadrat dalin jashtë kontrollit, domethënë. Siç kemi ne pretendime, ka dhe Armenia. Patjetër, Armeninë kemi parë, edhe më përpara që ka poshtur Danimarkën në Kopenhagë me rezultatin 4-0 si asnjë skuadër tjetër. E ka turpëruar në Kopenhagen, madje ka dhe zhvilluar dhe ndeshje shumë herë më të mira se edhe se kombëtarja tonë në disa raste, edhe përgjatë këtyre eliminatorëve në Kopenhagen sërisht e vuri në vështirësi Danimarkën me rezultatin 1-0 deri në minutën 67-68, vetëm në 20 minutat e fundit Danimarka arriti të përmbysë rezultatin përballë një Armenie shumë të frikshme dhe shumë të mobilizuar. Pra, duhet kemi kujdes, sepse kjo është ndeshja decizive e këtyre eliminatorve, për shkak se nuk dy tre ndeshje të forta ne kemi jashtë fushës tonë, bëhet fjalë për ndeshjen në Portugali, me Danimarkën, do të shkojmë dhe do të udhtojmë në Armeni pas disa kohësh dhe atje situata nuk do të jetë e njëjtë, ne do duhet të përfitojmë nga faktori fush, do të përfitojmë nga teknologjia, do të përfitojmë nga Armenia është ndeshja e fundit, dhe ndoshta diçka do t'jetë zgjidhur deri atë. Deri në momentet e fundit nuk kemi asnjë gjë të zgjidhur sepse janë 5 skuadra dhe detyrimisht matematika nuk ta lejon që të zgjidhësh situata deri në momentet e fundit. Oher do të rikthehemi tek Armenia pasi Leonida tha që është një kundërshtar i lehtë në letër. Por përpara se të vazhdojmë bisedën, ju ftojmë të ndjekim një insert me 4 golat që Armenia i bëri Danimarkës në Kopenhagen në eliminatoret për botrorin e Brazilit 2014 dhe rikthehemi në studio. Atëherë ju ftoj të ndjekim insertin me golat e Armenisë kundër Danimarkës dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer në studio, o erët pam 4 golat e Armenisë në Kopenhagen. Pasi janë skuadra që ishin në grup edhe në eliminatorët e Brazilit, siç e thashë pak më parë dhe për fat janë përsëri në këtë grup. Si shikoni këtë Armeni? Është një këmban alarmi, do thoja, për mbrojtjen kuqësi, pasi të shënosh 4 gola Danimarkës në Kopenhagen e ndëron ta bëj Brazili, Argentina apo Anglia. Ato gola ishin vepër e dy lojtarëve madhështor të Armenisë, Henrik Mkhitaryan dhe Jura Movsisyan. Njëri luan me Borussia Dortmundit, tjetri luan me Spartakun e Moskës, një kuriozitet më natë nëse më lejon. Patjetër. Henrik Mkhitaryan kushton diku tek 22-23 milion euro. Ndërkohë që ylli i Spartakut Moskës, Jura Movsisyan, kushton 10 milion euro. Të dy së bashku kushtojnë sa që kushton e tër kombëtarja kuqezi, tek 32-33 milion euro. Por, në gjykimin tim, forca jonë e madhe është grupi, Shqipëria ka lojtarë që kushtojnë 3-4-5 milion euro, që është El Seyd Hysaj i Empolit, apo Shkëlzen Gashi, kartonit cilit ka shënuar vetëm Rritje, apo Berisha, pra kemi lojtarë të një niveli shumë mirë dhe për fatë mirë lojtarë të këti niveli i gjejmë tek çdo repart që nga mbrojta me fusha dhe sulmi. Krejt e kundër ta ndodh me Armeninë, ka një disbalans, ka një mbrojtje mediokër me lojtarë që luaj në kampionatin armen të futbolit me superklubin e tyre Punik Yerevan, luajnë edhe në kampionatin iranian apo në kampionatin rus, por sulmin dhe apo kundër sulmin e tyre kanë të frikshëm me lojtar yje. Dua them që kush mendon se futbolli armen nuk ka lënë gjurmë në histori apo që një skuadër e lehtë për të mundur gabohet lehtë, mjafton të përmendim se Armenia ka dy kampion bote në futboll, nuk kanë luajtur dhe nuk kanë dalë kampion sigurisht me fanellën e Armenisë, por me fanellën e Francës. Bëhet fjalë për Yuri Djorkaefin, futbolist me gjak armen, ullin e Interit në fundin e viteve 90, por edhe një lojtar të cilin unë e pëlqeja shumë aso kohë, Alen Bogosian, ullin e Sampdorjes, që të dy janë pjesë e skuadrës fituese të botrorit francez në botrorin e Francës. Pra, dy armen, kampion bote, tregojnë që futbolin e kanë në gjak, edhe këto yje, me gjitha të, nuk është as pak rasti për ta mbivlerësuar kuqezinë, ashtu sikurse e nënvizoi edhe specialisti Nikojani,
bën një ndeshje mbreslënëse në Paris, në Rennes, më fal, barazuan 1-1, vun goxha në vështirësi Italinë, pavarësisht se u mundën, ishte një ndeshje ku rezultati është gënjeshtar, por kujdesind janë ata që kanë mundur Norvegjinë Oslo, kanë mundur dhe madje turpëruar do të guxohet thoja Portugalinë Braga, pra edhe ne jemi bërë një superfuqi në futboll. Pasi kemi lojtarë që për fat mirë luajnë në Serie A, luajnë në kampionatin francez, në Bundesligë, luajnë në kampionatin zviceran dhe në klube elitare të Evropës. Niko, është rritur shumë futbolli armen vitet e fundit. Mos harrojmë e përsëri dhe eliminatoret e fushatës Brazil 2014, ku Armenia ishte ndër skuadrat pretendente për të kaluar në këtë fazë finale. Prandaj ishte edhe inserti për të rikujtuar pak edhe që nuk është e thjesht, që nuk është e thjesht për ballkësaj Armenie. Pak gjëra kanë ndryshuar nga ajo Armenie para dy viteve. Tani e vërtetë është ka rritje. Ishte leksion futbolli për Armenianët. Ka Armenia dhe këto gjitha ekipet e nivelit armenisë kur para pak kohësh kemi qenë dhe ne. Ne pa kapëlluar dhe ne. Ngritje. Patjetër, edhe ne i vetë tjetër. Ndoshta ne mund të jemi ndoshta një hap përpara. Edhe në renditjen e FIFA-s ne jemi më lart, apo jo? Jemi më lart në renditjen e FIFA-s, por nganjëherë renditja është gënjeshtare. Është gënjeshtare, po. Po Niko. Po për të marrë shkak e kronika që pam ajo është para dy sezonesh. Mendoj që ajo delikate ka qenë për Danimarkën aty takimi, se në fund funit ato ditë e zezë për danezët. Ishte një ditë e zezë e aty ne. Nuk e shikoni asim mesazhe për ne, por që duhet kemi kujdes kundër kësaj Armenie. Po kjo është një nga kronikat që ai e ka ke Debiazhi ka ke çanta vet, domethënë patjetër. Debiazhi fal këtyn e kronikave, sidomos edhe të fundit që ka zhvilluar Armenia, jam i bindur gjatë gjithë kësaj jave do punoj. Jo se lutet merret përbashkë kronik. Faktikisht ajo ka qenë më shumë ditë e keqe e Danimarkës sepse nuk mund të zhbilancosh ashtu si u zhbilancon ato. Kështu që nuk mendoj që ne do të kemi probleme me Danimarkën ose ta marrim për kapital shumë këtë takim. Është për të marrë në konsiderat, por mendoj që Debiazhi gjatë gjithë kësaj jave që ka në prag ndeshje do të merret një nga një kronikë sidomos të fundit. Me mënyrën se lund pastaj do të marrin masat e veta. Sepse nëse është te kuartisti me Kitarian, më merr mendje që do marrin goxha me atë. Se nuk është se 3 ose 4 pikat forte ka. Do ketë shumë punë me Avraj dhe Cana, besa në qendër mbrojtjes, apo jo Jani? Do kenë punë, po unë mendoj që më shumë do të kenë atën kurrisë sa ne. Sepse ne aktualisht me mbrojtjen që kemi, u lëmë prova, me zi morëm pra golin në Itali dhe në Francë, e pa pasaj se si e mbyllëm. Problemi që ne kemi një mbrojtje... Të Serie A, tre lojtarë luajnë në Serie A. Janë titullarë, është shumë elastike, është një mbrojtje që për mendimin tim ka dhe disa statistike, nuk është që kemi ke kartonat, sepse janë disa tregus pastaj që se kur e merr kartonin, kur ke një brojtje që ngarkohet shumë me kartonat, dhe sidomos kur e merr nga loja ose nga refleksi ose një kohë me vendesë të dy, dhe kur janë ndryshe pastaj një sasi tjetër kartone që i merr për protesta, për një lëvizje topi, kurse ne aktualisht të mbrojtjet i kemi me pa probleme, për ashtu në pak raste që ka marrë kapiteni Loriku, por Loriku më duket më shumë i ka marrë për protesta, për kështu të sa nga loja. Pra kemi një mbrojtje që për mendimin tim, me një sulmues që kanë ato se tri kuartistë tjetë, jam i bindë që ne s'do të kemi probleme, do të kemi ato. Pastaj kemi me këtë, me dy mbrojtje defensorë, ne jep mundësinë që ne në përgjithësi, pra kemi shku, kemi luajtur të dy takimet që bëm jashtë, dalin edhe jemi një mbrojtje që jemi ke, po thyse kemi si fushës. Këtë të jep mundësinë pastaj që të kontrollosh një pikë ose dy pikë që mund të luaj. Se nuk e di me sa të luaj Armenia këtu. Kështu që duke qenë se ne kemi padur kundër sulmi zakonisht Niko, luan me një sulmues të zëluar dhe të tjerë. Do të kemi ne shumë më të thjeshtë. Nuk ka e para që do të kontrollohet, do të çifet loja, sepse do të studiohet të gjithë javës, por thash me cilësitë dhe me formën aktuale që kemi ne, fustove edhe portierin Berisha. Edhe Berisha, mendoj që nuk do të kemi absolutisht probleme. Alarmen të vogla të them në thojnë, se mund i kemi nga mesi fushës, ndoshta dhe ke problemi i sulmit që unë me këte grup, ti e the pak për para, është një grup i fort, pra sulmuesi që janë 4, 5,
sulmues për prejnjësën dhe... Armenia, do shash kundështari ju... Ndërkohë, mënat, më falë, teksa Niko Jani përmendi portierin tonë Berisha, të cilën unë marguzimin të fuste këtë 5 portierin më të mirë në botë, të nivellit De Gea, të nivellit Neuer, të nivellit Hart, Anglisa, apo Buffon. Portiera e tyre, Zotiani, është 21 vjeç, Roman Berezovski, është kapiteni luan me Dinamo e Moskës. A mendoni se është një avantazh për sulmin ton, një portier në moshë? Tani, portierat e moshës i gjykohen ka dy mënyra gjykimi, sepse ka shemuj pozitiv të moshës. Jo si jam tifoz me të lëmë, po të marrë dzofin. 20 vjeç, doli kam qenë botë. Pra kemi dy tipe, ke këto mosha. Ka portiere moshe që janë me probleme, po... Kemi edhe dështim, si Peter Shilton e Anglisë, 20 vjeç dështoj. Kemi të dy krahat dështoj që janë... Me gjitha të përderi sa trajneri Shalant e përzgjedh të jetë portieri përfaqësues, nuk e besoj se do të jetë rasti luan për të diskutuar me një të lartë, Dinamon e Moskës. Problemi i kësaj moshe në port, pra është që ka përball, sepse ne kemi 4-5 sulmuese që kemi aktualisht, kemi shumë në gjendje të mirë, sepse unë nuk e di si do të zgjidhi Debiazi sulmin, pra, se kemi një gashi, vej edhe, nuk e di çfarë portieri mund të veshë atit, e pam edhe këtë kemi fundit që bëni Bazeli, pra ai ka një formë, është super formë. Është ke goli, është shumë aktiv, ka falë kondicionit, përveç fazës sulmuese atit, pra ai vjen edhe, vjen për gjanë nimbës edhe ke zonat mrapat. Kështu që moshe për tjetë, për mu nuk do të lujë shumë rol. Nuk se do të jetë gashë me të galeshin, se nuk di mësë formatit, se si do të tjetë. Do të lujë me një, po do të lujë me dy. Po, me gjendje që kanë të dy sulmuese tonë, menoj që minimumi për tjetë modestëm, që nuk dalim pa gol. Bile, do kemi shumë mundësi për bëdhe golin e sigurisë. Nuk më shkak nga për tjetë, se sa nga forca, forca e grupit. E grupit e forca sulmuese. Kemi sulmues që janë ke goli. Pra, goli do të jetë shumë i pritshëm dhe do të vi me të gjitha format dhe mënyrat. Leonida, ndeshje të tilla kuptohet që marrin dhe një ngarkesë psikologjike. Si do të jetë kjo në këtë përballje? Të gjithë komponentët, të gjithë faktorët janë në favorin tonë, më natë. Duke filluar që nga organizimi, që nga motivimi i skuadrës, që nga paraqitjet që skuadra ka bërë deri tani, që nga karikimi i skuadrës brenda në vetvete të grupit, qoftë për stafi teknik, qoftë edhe për lojtarët, të cilët janë grumbulluar për këtë përballje, e cila sikurse theksova pak më parë është përballja më e rëndësishme e sezonit, pavarësisht se përballnesh kanë luajtur edhe skuadra të tjera si Portugalia dhe Danimarka, por ne kemi mbritur në status sezonit tashmë ku kërkohet me patjetër rezultat pozitiv, domethënë nuk merret parasysh as barazimi në Elbasan ditën e diel, pra kërkohet fitore me çdo kusht. Në këtë merr pak ngarkesë psikologjike kjo. Po patjetër që ngarkesa psikologjike ne na ka filluar ta kemi marrë, kemi akumuluar që nga përballja e Danimarkës. Pas fitores në Portugali, në Bragat Portugalis, ne filluam u karikuam psikologjikisht, jo vetëm skuadra, jo vetëm stafi teknik, por gjithë edhe kombi shqiptar, edhe populli. Gjithë qytetarët janë të ngarkuar, janë të mbikarkuar psikologjikisht sepse e shohin më pranë se kur kombëtarin e tyre për të marrë pjesë në një kompeticion evropian apo botëror. Në rastin konkret kemi një kompeticion evropian siç është Francë 2016. Sa do të ndikojë? Unë kam përshtypjen dhe shoh në atë këndvështrimin ndryshe nga të tjerët dhe mendoj se për mendimin tim do gjithçka do të funksionojë më së miri dhe do të ndikojë pozitivisht në të gjitha aspektet. Do të kemi një tifozëri shumë të zjarrt e cila do të motivojë skuadrën që nga fillimi. Një skuadër e cila është vjen e karikuar mbas disa ndeshjeve. Në anën tjetër Armenia ka bërë paraqitje të dobta deri tani, pavarësisht se zhvilloi një ndeshje të bukur deri diku në Danimarkë, po pjesën tjetër të sezonit, kur i them sezoni, ka parasysh fazën e parë të këtyre eliminatorëve, tre ndeshjet e para deri tani që janë luajtur domethënë. Dhe nuk është në nivelet tona. O erti e pregun pak më parë faktin që skuadra e Armenisë kanë gjirin e saj, dy lojtarë, kanë Mkhitaryan dhe
Movsis janë. Movsis janë I Spartaku të Moskës, dy lojtarë shumë të mirë, por unë përpiqem ta shoh futbollin në një këndvështrim tjetër, duke marrë parasysh faktin që futbolli tashmë ka ndryshuar edhe struktura e vetë futbollit. Nëse në kohën e profesor Nikos në vitet 80-85, talentet bonin shumë punë sepse ai mund ta merrte përdorë skuadrën dhe mund ta çonte drejt një suksesi, tashmë nuk ndodh një gjë e tillë përveç se Messi tek Barcelona. Pra tash skuadrat funksionojnë të gjitha në grup dhe gjithçka, gjitha skemat janë në mënyrë graduale dhe mekanike. Pra nuk nëse do t'i krahasojmë grupet e dy skuadrave, pasi edhe trajneri I Armenis tashmë e ka shpallur listën e tij që do të udhtojnë drejt Shqipërisë. Si shikoni grupin e skuadrave? Cili lojtarëve? Sigurisht. Nëse do bëjmë përballje tek për tek lojtarëve. Unë ka përshtypjen se më tepër se sa tek për tek repartet, sepse repartet. Ka të bëjë më shumë. Po, ne kemi një skuadër tashmë të kompletuar, ne kemi një skuadër tashmë me 40-50 lojtarë, të cilët nuk është do gumbullohen të gjithë për arsye sepse vetëm 22 duhet të jenë për këtë grumbullim, por në vazhdim e këtij kompeticioni pra që ka filluar disa muaj më parë që nga muaj shtator kemi rreth 40-50 lojtarë që I valoriten grumbullimit. Dhe me çfarë kemi parë në përndeshje, sepse jo të gjithë lojtarët mund të kemi parë dhe mund ta ketë dhënë kontributin e tyre, ne kemi një mbrojtje shumë të mirë e cila përbohet nga Mavra, Cana, Agolli dhe Serdysa, të cilët janë katër mbrojtësa, tre janë të Serisa dhe një mbrojtës është I Karabakut në kampionatin Azerbajxhanas, është një ndër mbrojtësit më të mirë të kampionatit, Azer, kemi një mbrojtës shumë të mirë, repart dhe statistikat e të rekojnë faktin, kemi ngrënë vetëm një gol, kemi pësuar vetëm një gol në tre ndeshjet e zhvilluara deri më tani, një mbrojtje hermetike do ta konsideroja unë, edhe Italia nuk ka patur të njëjtin ecuria, po edhe skuadrat e tjera, asnjë skuadrë në të gjithë grupin. Jo vetëm në grupin tonë, profesor. Në 230 minuta kemi pësuar një gol. Po vetëm një gol. Në tre ndeshje pa vetëm një gol, një mbrojtje hermetike do të ta konsiderojmë mbrojtje më solide të këtyre eliminatorëve. Por duhet të kemi shumë kujdes sepse nuk do ta nënvlerësojmë kundërshtarin, mund të jetë shumë I rrezikshëm në çdo moment të mundshëm. Skuadra armenisë është një skuadër relativisht po fuzë skuadrat e dobta, por ne kemi patur probleme gjithmonë me skuadrat e dobta, pasi skuadrat e forta ne karikohemi dhe kemi nxjerr rezultate të mira, por edhe jo vetëm rezultate, por kemi bërë dhe lojë. Ne pam dy misorat e fundit, por pam parasysh tre ndeshjet e luatura për eliminatorët e këtij kampionati, si kurse isha e Bragës, ajo e Elbasanit, por gjithashtu edhe Beogradit, tre ndeshje të shkëlqyera plus dy ndeshje miqësore, pra kombëtarja nga muaj shtator edhe deri në ditët që po flasim, është një ndër skuadrat më të mira pa them të Europës, tek ai grupi I dytë I skuadrave, sepse është një pjatë, pastaj vjen shtresa tjetër. Mendoj se do të jetë një ndeshje fort, por unë kam përshtypjen se për herë të parë jam optimist se do marrin 3 pikë dhe jam I sigurt për këtë gjë. Ojert, pavarësisht dy lojtarëve të Armenisë që bëjnë diferencën, që ju I përmendët pak më parë, qoftë me cilësia, pa sigurisht e reflektuar kjo edhe në vlerën e kartonit, duket se futbollistët tanë, pavarësisht jo në pagesat e tyre, luajnë në skuadra më me zë, në Serie A, në Bundesligë, etj. Si e shikoni formën e një pjese të këtyre? Sigurisht, kemi një precedent edhe me Armenin. Kemi edhe një rastin të ndjekim seri precedent me Armenin. Kemi fituar një misore para një viti 2-0 në Qemal Stafa. Megjithatë Monad, po. Ajo misore edhe ai rezultat mund të merret. Duket se shkëlqen bash, më falë që ndërpres, është gashi. Më shkëlqen gashi, po, është lojtari më në formë për momentin. Sigurisht ka arritur kuotën e 8 me dy golat e fundjavës. Ka arritur kuotën e 18 golave në një kampionat me koeficient të lartë vështirësie siç është kampionati zviceran, ndër më cilësorët më elitarët në Europë. Deri tani nuk është futur dhe, apo preferuar nga Debiazi për faktin se Shqipëria, duke qenë se ka luetur me skuadra të kalibrit si Danimarka dhe Portugalia, nuk ka patur luksin të luajë me dy sulmues dhe ka qenë jashtë modulit të preferuar të Debiazit, pasi skema ka qenë 4-5-1,
them se ndërmanis dhe 4-3-3 në rastet dhe 4-3-3, por ai duhet guxoj për mendimin tim mund të ketë një balotazh mes Balajt dhe Çikalleshit, por Shkëlzen Gash do të jetë i padiskutueshëm në manovrën kuqezi. Është lojtari i momentit pak. Ai vetëm do të perifrazuar dhe çfarë tha Zoti Jani që Shkëlzen Gash do të bëjë diferencën pasi është një lojtar me një instinkt vrastar që bën gol nga çdo lloj pozicioni. Për mendimin tim, Shkëlzen Gash duhet të jetë në formacionin bazë në këtë përballje ditën e diel. Nuk kemi luksin si shtavë erti këtë radhë që të luajmë me dy sulmues pyk. Gashi është sulmues më i tërhequr pak siç e themi ne trekuartist dhe mund të luajë mbrapa një sulmues tjetër, mund të jetë edhe në rolin e mesfushorit avancuar ose sulmuesit të fshehur, të skuar. Të fshehur, po gjithsesi po mund të luajë shumë mirë edhe në mesfush. Ai është një mesfushor me tipare sulmuese që mund të pozicionohet në çdo vend të fushës, pra për partin ofensiv ai është lojtari që na duhet më shumë se kurrë pikërisht në këtë përballje që ne na duhen pikët me çdo kusht. Është rezultati që na çon në play-off, duke shpresuar një humbje të servis në Portugali, pasi luën në të njëjtën datë dhe një fitore jona, ne mbyllëm me 50% të nesërve me një diferencë 6 pikësh ndaj Armenisë apo Serbisë. Shpresoj që të fitojmë, sigurisht. Ne do të vazhdojmë bisedën, por më parë do të ndjekim një insert me golat e disa prej legionarëve tanë në kampionatet respektive, si dhe precedentin e fundit që ne kemi me Armeninë në atë miqësore përpara rreth një viti, ku ne kemi fituar 2-0. Ndjekim insertin dhe të rikthehemi përsëri në studio. Ishte ky pra inserti i përgatitur dhe jemi rikthyer në studio. Niko, duket se pak kanë ndryshuar skuadrat nga kjo miqësore. Pra, nga miqësore e përpara rreth një viti. Por me një detaj të rëndësishëm, pasi asaj Armenie i mungonte ylli i tyre me Kitarian, i cili tashmë është grumbulluar nga trajneri Shaland. Për qartë duket edhe nga kronikët që pam, nuk është do të përsëritet. Sa flet kjo miqësore? Nuk është do të zakonisht një ndryshojn takimet nga njëri tjetri. Nuk është për marrë shkak nga mungesa e me Kitarian. Problemet e atij takimi që ne pam, mirë është këtë takim më shumë do merre trajneri i Armenisë sesa ne, sepse ne kemi shumë punë të mirë këtë takim. Është në anën psikologjike ndikon shumë. Dhe problemet e Armenisë në atë takim ishin sepse ne kemi funksionuar shumë mirë si skuadër, pra ka qenë si një makinë që ka qenë në funksion plot të gjithë futbolistët. Sigurisht ne ke përmash ka takimin që pa Kronika, mungon Valtetar, pra edhe nëse ti kemi pa të lojtar. Në takim mungoi me Valtetarin, këtë radhë duket se nuk do të jetë, nuk e di do të jetë Valtet. Valtetar apo. Kështu që mos ta marrim shumë për bazë. Kurse ke golet e legionarëve, no që është një tregues shumë i mirë, tregon pra gjendën. Kemi disa futbolistë në super formë. Super formë. E thau erti edhe pak më parë. Pra, kjo kylli protagonizmi që po bëjnë këta sulmues, na jep mundësi shumë, edhe një kërkesë të jashtëzakonshme dhe një pritshmëri ke gjithë opinionin që ne normalisht duhet të shënojmë kësaj skuadre. Kemi mos harrojmë që kemi në mesfush sepse kemi Mehën pra. Kemi një futbollist në mesfush, që në përgjithësi mesfusha jonë është shumë aktive, vetëm mos harrojmë që në qovë se nuk në funksionon mirë, se zakonisht në të gjithë takime tona ka qenë mesfushë, ka qenë perfekte. Dhe unë mund të bëj një krasim se gjithë gjithë zgjithë mesfushë nuk është jenë tipikë sulmuesit që në momentet se këtu me të bëjnë zgjidhje. Por problemi është si funksionon skuadra si mesfushë. Jemi në dy krah shumë të fortë, përmendimi tim nuk e din që ose do tjetë, do të vazhdoj e la këto lloj dyshës, siç është nga djathta hyse pra me Andi Lilën, që jemi janë dy pikat të forta dhe jemi shumë të fortë në ekuilibër. Siç jemi dy serisa, të dy lojtarë serisa. Jemi me dy centrale pra me Mavrain dhe me Mavrën dhe me Lorikun. Lorikcan. Ne majta është pra Shlejani bashkë me Agollin. Me Agollin jemi shumë të pika shumë të forta. Pra ju shikoni më tepër. Po llogarisim pra tash edhe Andi Lilën e mes fushës. Po kanë një alternim, koordinojnë shumë mirë që po ke Roshin, ke të dy këto futbollistë. Të dy osovët i japin frymarrë dhe Shurit, po jemi shumë të fortë pastaj edhe me dublimet që bëjnë
Këtë dy kratë me njërë, jemi shumë të fortë përse që nga ka qitë me një gol, se s'kemi dalë këtë me një gol. Fusë dhe dy centralit, pa si do mos me janë, sepse ka një gjashmëri, po të shofim, nuk zgjidhe gjithë shka, po të bëj një krasim basketbol, nuk është se bëjnë gjithë koshet pas koshet me qendrën, bëjnë dhe me nësohet dhe me ballorin. Nuk është se thonë që të shkojmë pas koshet, të shkojmë pra me gashën dhe të shënojmë. Kemi disa futbolistët në mesfush, që harku i tre pikshit po e quaj. Që godasin nga larg. Nuk është që godasin shumë mirë. Që mund të përfitojmë nga pozicionet statike pra. Mendoj që kjo lloj performanse që ne kemi pas, që të gjitha takimet në mesfush, nëse gjithmonë sepse nuk e dim, po jam shumë i bindur që ka shumë mundësi që këto të realizojë një takim normal të rradhës. Duke mos që do të vrej shumë më niko. Jo, rradhës është po të vrej shumë. Kjo mesfush pra. Këto dy krahat, dy alternimet që bën nga djatha pra. Se po të shohësh hysën, merr çojë të hil listani çojë ke Juventusi. Në nivelin shumë të lartë edhe te Empoli. Është shumë më pjesë edhe këtë takimin fundit që ka bën. Disa herë, kështu që po, më falë se ndërpreva, se mendova se po. Po, më për këtë lloj situate që kemi këto dy krahat, mendoj që është një skuadër që funksionon shumë mirë dhe që mos harrojmë që kemi rritur përqindjen e posedimit të topit. Jan disa statistike për ekipin tonë kontrar që ne nuk kemi dobë. Edhe saktësinë e pasimeve kemi shumë të lartë. Një edhe komunikimi me njërin tjetrin kanë qenë shumë mirë. Pra ne, duke qenë se jemi edhe hym pak me karakteristikat që ka ekipi, hym pak e latinat. Pra jemi normalisht një skuadër dhe De Biasi trajner latinësh i shkon dhe për shtatë. Pra ne kemi fillu, kemi një komunikim skematik në lojë. Kemi një komunikim shumë mirë me topin, ne pam edhe me Francën dhe me Italinë. Sepse ai lloj çrregullimi, ai lloj komunikimi që ne kemi fillu ta aplikojmë, kemi fillu ta marrim topin. Nuk kemi më këtë 30% e posedimit topit, po më duket se kemi më këtë 40% e Francës. Mos themi që kemi raporte për sa që kanë ndryshuar në dy takimet e fundit. Por mos harrojmë që nëse ne do jemi ke pasi që kemi hyrë me dy takimet, Armenia do vi, nuk e di se si mund të na presi, do ketë goxha probleme me skuadrën tonë në këtë takim. Këtë them me mbi bazën e kësaj që kemi pa. Niko, gjatë emisionit keni artikuluar disa herë shprehjen ndeshja e radhës. Sigurisht është ndeshja e radhës, por sa rëndësi i jepni rezultatit? Po duhet mos amplifikojmë kaq shumë këtë takim se bëhet. Nuk e di, s'duhet të ngarku kaq shumë nga ana psikologjike skuadra. I them takim radhës, është një skuadër që vjen me një pikë, ne kemi një performancë, pra kemi një vim nga një kemi një gjendje shumë të mirë. Dhe mos të fusim, mos të ngarkojmë kaq shumë me pikë, se po që për të ngarku kaq shumë që të presim këto pikë o Bjerdes, ne kemi kaq shumë që presim që të marrë çmimin Nobel, kada edhe s'e japin. Sepse atje ka një kundërshtar përballë, Kadare ka një komision gjykimi. Konkuron, del sa e që del, humet se si humet u nuk e di, e njëta gjëtë të nëllë edhe këtu, që që mos t'i fusim pikët, se po që për dhe vdesim për pikët edhe të shopim, mos t'im ke grupi, ke veni tret, me këto tre pikë, se për o me duhe këto pikë, po mos t'a ngërkojmë, mos t'i me gjdo kusht. Jo, ne do t'im fush, të bëjmë atë që kemi bo, dy të kjerën të fundit, por pikët nuk diskutohet se ne kene bo një parten, shumë mirë të grupit, pa e fillu me tre pikë. Nuk menoj që edhe në fund ne të dështojmë. Pra si që fillum neshet e para në grup, menoj që kjo të tjetë neshe radhës dhe do të shëqnohë dhe do të mullë me pikë. Dhe madje Niko, më falë që ndërpres, jo vetëm kemi mundur Portugalin, por kemi dëdiruar Portugalin të luaj egërsisht dhe skuadrëve tjera për të akmarë dhe për të rekuperuar pikët e umbrën dhe Shqipërisë. Kjo Portugali ka mundur Danimarkën, shpresoj të mund edhe Serbin që gatin e sigurojnë play-offin. Se ne, për pikët me qef, kush është ka gjithë opinionin sportiv. Po diskutojmë dëshirën. Po, më tepër thënë. Qefin e kemi, qefin e kemi, me që kemi këtë dyndje sulmosish, që i kemi të gjithë në formë, siç u përmendën të gjithë. Qefin e ka ne, atë e di De Biasi të luajmë me tre. Të luajmë me tre me tre sulmues? Me Elbasan, me tre sulmues, me një 4-3. Ne favorizojmë mundimi pak. Dhe na prishin me Gulibër se jemi mësuar me 4 me 5 me Gulibër, po me tre sulmues. Me tre sulmues do të jetë për mua për mendimin tim shumë gjë e bukur dhe do të jemi shumë më kompetitiv. Do të flasim me Armenin, edhe me qenë se ne kemi takimin mren, kemi edhe një publik që mund të flasim pak, por kemi një dyndje. Njerëzit që nuk është pak, është një suport shumë i madh që uron me mendoj që një gol ne i bën publiku, një gol do të marrë edhe mbrapa portës. Që është super dytë, një do të bëjnë ato. Dytën pse mund ta zgjidhim ne?
Prandaj, ojërt kemi dy mendime të kundërta. Niko e tha tani qartë që nuk duhet marr ngarkesë të tepërt psikologjike kjo ndeshje, pasi duke qenë se skuadra vjen në formë mirë sportive, rezultati do të vi vetë. Ndërsa Leonida tha pak më parë që pikët janë jetike në këtë takim, sigurisht në ecurinë e ekipit ton drejt ëndrrës kuqezi. Si e shikoni ju? Sa të rëndësishme janë pikët në këtë takim? Pikët janë themelore, pasi nga këndvështrimi im, nëse ne arrim 3 pikë ndaj Armenisë, them se kemi bërë një hap të sigurt për të shkuar të paktën në play-off. Më pas mund të rrisim pretendimet për të kualifikuar matematikisht. Gjithsesi, deklarata e Nikos me që Debiazi të guxoi të luajë me 3 sulmues më duket shumë logjike, për vetë faktin se skuadra armene mbrojtjen e ka repartin e saj më të dobët. Nëse shohim lojtarët, janë lojtarë që luajnë në kampionatin iranian, në kampionatin Maqedonas me Vardarin e Shkupit, në kampionatin armen apo në kampionatin e Kazakistanit. Krejt ndryshe nga sulmi që ka të frikshëm me lojtarët e klasës botërore, siç e përmendëm. Pra, duke e ditur që Armenia ka një mbrojtje të dobët, të thyeshme, jam dakord që të guxoj me të luajmë me 3 sulmues, me 3 dhëmbësh, siç e thuhet në gjuhën e futbollit. Por i druhem këtij guximi, nisur nga forca e madhe sulmuese e Armenisë, pasi duke ditur që ka lojtarë të klasës botërore, mos ndëshkohemi. Sigurisht që kemi një avantazh tepër të madh, që kemi 5 lojtarë që luajnë në Serie A, dhe të gjithë këto janë lojtarë të repartit të tërhequr. Kemi Mërgi Mavrajin, që është një lider që luan në Bundesligë. Kemi edhe prurin më të re të Debiazit, Nasser Ali, një futbollist 21 vjeçar, i cili një djalë nga Shkupi, i cili është pajisur me pasaport shqiptare. I përket projektit por duke ditur që Ancia Golli ka një mosh mbi të 30-tat, pavarësisht se deri tani është kolon themelore e mbrojtjes në krahun e majt, Debiazi po ndërthur elementin me përvojë me elementin e ri, dhe të mos harrojmë që Nasser Ali ka koleksionuar ndeshje të mrekullueshme me Bazelin, një ndeshje breslënëse, unë e mbaj mend, në Champions League kundër Ludogorets, ku djaloshi shqiptar nga Shkupi bërë një ndeshje fantastike, madje guxoi të thonte jo përfaqësuesit të Maqedonisë dhe përfaqësuesit të Zvicrës. Është lojtar që ka luajtur me U15, U16, U20, U21 Zvicrës dhe tani preferon të luajë me ngjyrat kuqezi. Kjo më bën mjaft optimist se 3 pikshi duhet marr, por se si merret, cili do të jetë moduli i lojës, them se ajo ngjelet për të parë. Debiazi është ai që do të vejë vulë përfundimtare. Leonida do të jetë një Shqipëri sulmuese apo një Shqipëri që do të pres gabimet e kundërshtarit? Është hera e parë që në historinë kombëtare që do kemi mundësi që të luajmë hapur dhe pa frikë. Pa duke marrë parasysh që të jemi të kujdesshëm shumë në repartin defensiv, sepse sikur të përmendi edhe dy futbollistë shumë të rrezikshëm. Nuk është puna vetëm të dy futbollistëve, sepse edhe ne kemi futbollistë të cilët mund të përballojnë fuqinë dhe forcën e. Janë pikërisht këta futbollistë tek të cilët mbështetet kjo kombëtare. Ne nuk e kemi këtë Ne nuk kemi pikë referimi, ne kemi grupin, ata kanë pikë referimi. Dakor, problemi është se kjo është shumë për ta, ata pikërisht këtu kanë shpresën. Mkhitaryan ka zhvilluar një, sepse ju e keni te Mkhitaryan dhe te i Dinamos Moskës. Po, problemi qëndron se të dy lojtarët, pavarësisht milionave që kushtojnë, gjatë këtij edicioni nuk kanë dhënë maksimumin e tyre, madje kanë qenë në një formë shumë të dobët, dhe shikojmë Mkhitaryanin te Borussia Dortmundit, lojtar i cili nuk i zhvillon të 90 minuta lojë, madje Klopp në disa raste e ka zvendësuar, në shumë raste nuk e ka futur në fushën e lojës, ndoshta edhe për një shkak të dëmtimit të vogël, por nuk është në atë formë në dikush me Mkhitaryanin 2-3 vite më parë që arriti me Dortmundin e madh deri në Champions League. Por ndoshta kjo vjen edhe se vetë Dortmundi nuk është një formë të mirë sportive, dhe sigurisht kjo reflekton edhe te futbollistët. Nuk se, me sa kuptova ti do të thuash që këta të dy vinë në një formë jo të mirë. Sigurisht. Por është rasti për të luatur edhe me 3 sulmues, që ndoshta unë nuk besoj sepse tekniku Debiazi nuk i ka qejf këto aventura, por unë jam dakord me mendimin e profesor Nikos, i cili thotë që të luajmë edhe me 3 sulmues sepse nuk ka asgjë të keqe përballë një Armenie, e cila është vjen
si një skuadër e fundit në grup, një skuadra dyshek për të bërë golavarazh, jo më për të marrë pikë. Unë për mendimin tim 3 pikë nuk duhet të diskutohet fare absolutisht në këtë ndeshje. Nuk e di se si do merret me tifozlik, me lojë, me çdo gjë, po është e rëndësishme që në fund të 90 minutëshit Shqipëria të jetë në kuadrin 7 pikëve. Më latë kështë dishtë ka përçtuar, skuadra armene ka dhe një mesfushor mjaft interesant, Karlen Mekërcërtian, i cili ka luetur me Metalurg Donetsk. Është përballur me Kuksin në kupën UEFA. Kuksi e ka eliminuar pasi ka fituar 2-0 në Tiran, është mundur në Donetsk të Ukrajinës 1-0, dhe mbaj mend që lojtari armen ishte promotori i golit të skuadrës ukrainëse. Një lojtar mjaft interesant me një teknik të madhe. Gjithsesi bashkohet me ndihmën e Leonidës edhe të zotit Nikojani që Shqipëria është favorite. Do të kemi lojtarin e 12, kemi një skuadër të mbushme, një grup, kemi publikun, kemi forcën e grupit. Por do të shtoj edhe një kuriozitet kësaj ndeshje, të madhe do ta quaj. Në Shqipëri ka një komunitet të këndshëm armen, bëhet fjalë për një komunitet që ka ardhur në Shqipëri në vitin 1912, për një herësh me pavarësimin e Shqipërisë nga Perandoria Otomane. Madje në Durrës ekziston edhe një toponim, një vend që quhet Shkallët e Armenit, pranë amfiteatrit, aty ku ka qenë dikur libraria në kohën e diktaturës. Se gjithë drusakët e vjetër e mbajnë mend. Çka e bën akoma të këndshme këtë atmosferë festive? Madje një miku im i nderuar armen, zoti Agop Bodikian, më ka thënë që është e parandeshë herë që unë ta shoh me komoditetin më të madh, pasi do të jemi zhveshur nga emocionet. Nëse fiton Shqipëria do të jem njeriu më i lumtur në botë. Po edhe nëse fiton Armenia do të jem njeriu më i lumtur në botë, pasi është skuadra e gjakut tim. Ai ka gjak armen, është edhe shqiptar. Po edhe nëse dalin barazim do të jem përsëri më i lumtur në botë, pasi nuk i mbetet hatri asnjërs as tjetrës. Dhe bo tjel për një detaj tomu... shumë i rëndësishëm ky që sjell. Kam pirë kafe me mikun tim dhe më ka thënë që do të jetë një ndeshje që do ta shoh me maksimumin e kënaqësisë, jo vetëm ai, por mbar komuniteti armen. Dua të nënvizoj edhe një fakt, bëhet fjalë për një komunitet që i ka dhënë dursit intelektual të spikatur, kompozitor, mjek, mësues të nderuar fizkulture dhe profesionist të zotë të gjitha fusheve. Pra një element që ta bëj akoma të këndshëm, nuk e di. Leonida do të përdori kanë siç është hajku apo jo? Ja. Po, sigurisht vjen në komuniteti armen. Kjo që ata janë pas kanë ardhur në Shqipëri se po të ishin krahun në kundërshtarit do kishin probleme. Leo, do të përgatitet edhe një shkrim në gazetën Panorama Sport lidhur me këtë atmosferë të ndeshjes. Në fakt unë do ndjek hapa sapi stërvitit të kombëtares e cila do të akomodohet duke filluar që nga mesi javës në resortin tropikal këtu në Plepa. Dhe do të jemi angazhuar gjatë pasditeve dhe gjatë paraditeve, madje edhe gjatë konferencave për shtyp të lojtarëve, madje edhe të teknikut De Biazi, duke ndjekur hapasapi dhe përgatitjet për këtë ndeshje. Por padyshim, meqense përmendja shkrimet, unë do të kem personazh kryesor për gjatë kësaj jave dhe zotin Agop, mikun ton të përbashkët tashmë, ne njohim të dy dhe është besoj do të jetë një material interesant, i lezetshëm. Që nuk do të ketë vetëm sport, por edhe histori. Do kemi edhe pak ardhjes së armëve në Shqipëri, integrimin e shqiptarëve. Sigurisht, nuk do preket vetëm ndeshja e futbollit apo ana e tifozlikut dhe emocioneve, por do prekim pak edhe historitë se si kanë ardhur, se si janë përshtatur këtu, se si janë pritur nga dursakët, nga qytetarët shqiptarë. Pa do ta zgjerosh pak shkrim. Do zgjerohet pak. Niko, për trajnerin Shalant është shansi i fundit që i jepet për të drejtuar skuadrën armene. Pra, e them në kuptimin që nëse do të humbas këtu në Shqipëri, ka një ultimatum, do thoja, nga Federata Armene, që ai me shumë gjasa nuk do të jetë më trajneri i Armenisë. Tani, një motiv më shumë për ta karikuar skuadrën, Niko? Mendoj që shansi i fundit do të jenë, nëse e kanë bën kusht. Po, drejtuesit e Federatës Armene kanë bërë të qartë që nëse do të humbasë në Shqipëri, nuk do të jesh më trajneri i Armenisë. Ne shëto nuk e di nga cilë arsye nisë, nuk kemi skuadër që ai duhet vit mori 3 pikë. Janë etike për Armenin 3 pikët. Armenia del nga loja kualifikimit nëse mundet. Shikojmë renditjen. Ka një pikë. Mendoj se është një presion, nuk e di, nëse është bën nga federata, federata presione është një, po më duket ultimatum. Ultimatum, presioni i egzagjeruar se po vjen për lunë në Shqipëri.
Ato në qose i kanë pasë, se si kanë pasë, kanë informacion për ne, federatë që i vek të kushtet, po t'ja vejt takimin që luet mrena, hajde se po rrifet mrena. Po rrifet në Shqipëni që këtu, relativisht, kanë pasë probleme. Asë edhe pasë shumë stirë. Edhe, po, ne, jenë, nështë, nisu edhe nga për ne kapacitetin të ne jenë vetëm se nuk të arritë. E, shikon në qëfar pike kemi arritur? Në çfar pike? Ne kemi arritur në pikën që po luajmë Shqipëri dhe çdo gjë është e mundur, mund ta marrësh nuk është detyrim mas të marrësh rezultat nuk është detyrim të marrësh rezultat pozitiv. Pra, ke jemi një skuadër tashmë konsoliduar, një skuadër që duhet na ken frikë të gjithë sepse kemi bërë një paraqitje të shkëlqyer, sidomos për gjatë 2-3 viteve të fundit, pavarësisht dhe eliminatorët e para për Brazil, ne zhvilluam një tur eliminatore është të shkëlqyer deri në mesin e tyre në fazën e parë, pra deri në këtë fazë që ne kemi mbritur, pastaj ne patëm probleme gjatë fazës së dytë. Por mua për mua pëlqeu deklarata e zotit Jani, i cili thotë që nuk duhet të ishte kusht për teknikun armen që humbja në Shqipëri, duke marrë parasysh që Shqipëria pa që ka një skuadër futbolli shumë më të madhe. Shqipëria, Rusia, as mundu Greqia. E them këtë, nuk është problemi i vetë, se problemet kanë i kanë pas jo të njerë mërën që të bikë tuk e ne. Problemi ka qenë herë dhe Greqia mas i doli kampion e Europe. Me gjithë atër njerë dhe patë të gjithë problemi gjithë Belan. Po të gjithë dhe kuj Belan. Po të gjithë mbi basën e asa që do të zhvillohet atyre. Problemi i... Dytë rënjirë janë hequr nga Shqipëria. Po hiku dhe Serbi. Bento dhe advokat që drejton të Serbin. Ky është i treti, po më të gjithë dhe Carlos Dajeros. Iku dhe Serbi. Po, vitëm e parë, po, vitëm e parë. Iku dhe Serbi. Edhe dik advokat. Po nuk e di çfarë objektive është ka Armenia. Ai ka shumë kritikim. Po kritikim. Po çat, duke qenë se ka takim direkt me ne, mendon që mund të kapi vendin e tretë, por është ka shumë vështirë. Se ka para që ka diferencë pikësh me ne, kështu që më duket pak kushti i pozicion pikë. Duke gjuar nga renditja zoti Jani, Armenia në kuotën e 1 pikëve. Nëse mundet, ne arrim 7, Armenia 1, Armenia del nga objektivi kualifikimi. Po mbi bazën e kësaj ndoshta kanë marrë një objektiv dhe kanë bërë një kusht tani që për mua shumë e vështirë, ai ndoshta më mirë të higi sesa. Po er si gjikon ai... këtë ultimatum do të thoja, si gjikon këtë ultimatum? Ndoshta do ta motivoj pak. Ta shohim në dy aspekte, ta shohim në dy aspekte. Po. Krerët e Federatës Armene besoj se thon kemi dy lojtarë të nivelit botëror që të dy së bashku kushtojnë 33 milionë euro. Sa kushton gjithkombëtare shqiptare? Dhe më duhet fitoria. Dhe faktën përsa i përket shifrave gjykuar nga vlerë e kartonit të Movsisianit dhe e Henrik Mkhitaryan, kanë të drejtë. Kanë një farë të drejtë, pavarësisht se futbollin letër është krejt ndryshe me futbollin e luajtur. Kemi shembullin e Kostarikës që me lojtarë që luajnë tek Olympiakos i Pireut apo tek lojtarë që luajnë me skuadra të nivelit të dytë arritin të çën në botë. Por nisur nga ajo se çfarë ka bërë Shqipëria, ka mundur Norvegjinë Oslo, ka mundur Portugalin në Praga, ka bërë çuditëra, madje edhe me Danimarkën barazuan Vikingët në momentet e fundit. Them që Shqipëria është një kocë tepër i vështirë. Shqipëria nuk ka yje, por ka një forcë grupi të mrekullueshëm, çka edhe Franca ka provuar në ndeshje miqësore në Rene. Jam shumë dakord me atë çfarë tha zoti Jani, që është një ultimatum i egzageruar. Por edhe ato kanë dy ase në mëng. Merita e Debiazit është se si do t'i zhvesh, si do t'i neutralizohet në fushën e lojës. Ata do s'kan çan humbasi në erë. Ato luajnë me forcën e dëshmërimit, pasi dalin nga objektivat po të munden. Po të munden. Edhe nëse. Kjo është vetëm si thua është vetëm shtys apo motiv. Monad, komoditeti më i madh i tifozave kuqezi do të ishte të shihnin ndeshjen Portugali-Serbi që luhet në orën 8:45 minuta me orën Lisbonës të datës 29 mars me 3 pikën e Shqipërisë në xhep. Pasi besoj se nëse ne të arrijmë kuotën e 7 pikëve, sido që të dalë rezultati i ndeshjes së Lisbonës, ne mbyllim 50% të ndeshjeve në zonën e play-offit me një distancë të dukshme nga vendet e fundit dhe pse jo nëse ata barazojnë, nëse barazon Serbia me Portugalin do të ishte akoma një lajm më i mirë për tifozët kuqezi, pasi mund të synonim edhe kualifikimin automatik, nisur nga formula e re e cila na mundson kësaj here. Leonida, cilin shikoni si kundërshtarin e Shqipërisë, pra kundërshtarin e drejtë për drejtë tonin? Ndeshjet e katërta në grup, tashmë që do të zhvillohen ditën e diel, në datë 29 mars, do të jenë përcaktuese dhe do të shohim pra dhe ecurinë të gjitha skuadrave. Danimarka këtë radhë
Ka misore me Francën. Misore me Francën, do të jetë një ndeshje kontrolli, gjithsesi është jashtë kuadrit pikëve. Portugalia luan përballë Serbisë në Brag, në Brag, mos gaboj. Nuk e di në Brag ose në Lisbon, por besoj se është shansi i fundit dhe shansi i fundit, sa ta humbin. Serbia nëse merr një rezultat negativ nuk mundet të na konkurrojë më pas. Gjithashtu dhe Armenia nëse nuk merr qoftë edhe një pikë që të na ndalit paktën, jo më që të na afrohet. Unë mendoj se Shqipëria automatikisht ka hedhur një hap të sigurt, le të themi drejt kualifikimit për vendin e tretë, më tepër grifion apo për vendin e tretë fillimisht. Por në vendin e tretë, sepse kemi edhe një fazë tjetër për të luajtur, pra ne mund të mos marrim edhe pikë më. Pastaj fillon Maloria ndeshjen në Kopenhagen me Danimarkën. Kemi ndeshjen në Danimark me në Kopenhagen me Danimarkën. Do presim Portugalin këtu, do presim Serbinë po prap këtu, do shkojmë në Armeni, pra ndeshjet nuk është janë të lehta tashmë. Edhe në Armeni nuk është e sigurt as barazimi as fitoria. Në transfert. Po gjithashtu nuk mund ta kemi të sigurt edhe fitoren edhe me Serbinë në Shqipëri. Në Shqipëri. Po gjithashtu edhe me Portugalin nuk dihet a mund ta marrim një rezultat pozitiv këtu në Shqipëri. Po edhe në Danimarkë, Kopenhagen nuk dihet a do marrim një rezultat pozitiv, unë i referohem edhe barazimit. Pra deri në ti marrim një nga një ndeshjet me radhë. Një nga një vendi i tretë, unë mendoj se ne kemi arritur për moment. Pa, me fitoren. Ne keni parasysh fitoren tonë me Armeninë. Nuk e diskutojmë 3 pikësh këtë radhë. Për mendimin tim, nëse nuk marrim 3 pikësh, unë ti vën në pikpyetje normalisht objektiv, është logjikë. Nuk e di Leo, një tregues mund të lidhë kuotat e bastave, ende nuk kanë dalë kuotat e bastave. Sigurisht, unë nuk kushtoj të Shqipërisë. Jo, janë një tregues se sa shanse ka Shqipëria të fitojë. Faktikisht ato luajnë me emra Oerta si sigurisht e përmendet ti pak më parë që me këta janë 30 milion, 40 milion ai tjetri, edhe nuk i vën shumë rëndësi këtyre. Shohim më tepër emrat, ndoshta kanë përshtypjen në specialistët ata bookmakerësat e bastave. Në futbol triumfon forca e grupit. Zoti Jani mund e përmendë më mirë, kemi shembullin e Costa Ricës që la jashtë loje Anglinë, Italinë e Madhe dhe doli nga grupi bashkë me Uruguayn. Jo, më pëlqen të jepet kjo batutë forca e grupit, por ne ke 2-3 takimet e fundit kemi funksionuar si një klub. Po, sepse klubi është shumë i fortë. Pra këto tregojnë ose po vim ke ai lloj dimensione që mënyra se si po i zhvillojmë këto takimet e fundit, pra jemi si një klub. Lojtarë që duke sikur ka një jetë që luajnë bashkë. Po, dhe për çku pastaj atje ke pak ke publiku që e përmendesh pak kjo, ke atmosfera e këtij takimi, ti the që me drejtë normalisht jo se kemi pikët nxe publiku që do të shohim paralel sepse ne duhet të kalojmë si takim. Problemi i prezencës të publikut është përmendimi i tij më shumë i fortë, është një suport, një sekondë shumë i fortë. Pra prezenca e publikut. Mos harrojmë që lojtari me numër 12, me që tha Oerdi, është trenieri. Me numër 13 është publiku. Por, me plotë drejt, kemi, dhe më dhënë, kemi një balancë, një raport të skuadrës, që s'ka qëllësore, por kemi një publik, që do të marrë i shemë dhe publiku i kampionatit i Superligës tonë, sepse, qëfar në me publikun tonë? Kemi kaq takime që i shohim. Janë model dhe më duket se po marrin ose po imitojnë pak nga publiku ose tifozëria e Borussia Dortmundit. Po thuj që kemi arke të nivele. Po të shopërsh pra publikun ton, është korrekt si që në ata. E konsiderojnë skuadrën, kanë shku për të mështet, dunë sigurisht t'i apin, ose t'i marrin maksimumi, t'i apë këthejnë kënesin që skuadrën e ka këthy, por mund për qenë ke aktualisht kemi arke dhe ka ardhë kohë e këti publikut, për t'i thonë bravo, sepse Siç nodhe ke Dortmundi që ishte ke në fazën e parë ishte në fund të tabelës, mbaronte takimin, përplasë dorët, priste ndoshta i dilshin lot në syt. I thoshin nuk i thënë më kundërshtar, sepse kështu do precedu takimi, jo ka kundërshtari me bajonetë dhe me jo, atë janë miqtë. Ne luajmë kundër miqve. Dhe më duket se publiku janë është kaq korrekt, sepse nuk kanë probleme më as me sendet, po bëjnë kanë një mbështetje që po të qopësht, edhe këtë takimin të fundit reali me Barcelonën, e kanë shumë të moshe këtë dojë supporti, sepse kur i bëjnë pyetje gazetarët, i thëjnë, do luajmë me thotë Barcelonën se kam shtetet i publikut. Ne kjo s'na mungon. Dhe kemi në përmasa maksimale, për cilin nuk di që t'i them, po
kanë një merit shumë të madhe. Sigurisht, mbështetja e publikut është shumë e rëndësishme. Por unë do të cil një detaj tjetër, sa i takon publikut. Po erë, kam parasysh atë mbështetje të publikut në stadiumin Partizan të Beogradit, ku mungon të tërsisht tifozëria shqiptare. A i nuk ishte publik, a i ishte një turm. Dakord, jo, a i publik ishte, pavarësisht nga... Klasi nuk ishte publik sportiv, nuk ishte asnjë lidhje me sportin. Jo, nuk ishte asnjë lidhje me sportin. Po Skuadra Rajon nuk u influencua as pak nga i publik tërsisht kundër. Nga një herë të kthehet në forcë. Pikërisht këtë doja të cilës i detaj. Skuadra Rajon bëri ndonjëherë, paktën për 42 minuta që u zhvilluaj ndeshje. Monad të kthehet në forcë kur turmat histerike bërtasin vritin e shqiptarët, por besoj se shqiptarët në Elbasan Arena do t'japin shembull të një civilizimi të jashtëzakonshëm, duke bërë një tifozlik të pastër në kufit e sportivitetit, duke mos sënuar dinjitetin e skuadrës tjetër, dhe në këtë rast, mbështetja është vetëm për skuadrën pritëse, vetëm për Shqiponjën kuqezi. Në që se nuk kemi një argument tjetër përse jo, e takon në vetëm publik, kontares? Vetëm publik nuk ishte të Beograd, ato nuk mund të thush, publik jemi në, ato ishin një grup. Fjera është që ishin në randra skuadrës son, të gjithë kundra, një minorans, skuadrë nuk ndikua as pak. Pa është një minorans, një minorans njërës, mund të këti themu publik, ati publiku që ishte prezident në takimin me në Beograd. Në huligan që kështë ndjeri ka murin në Gjenova. Një minorans, një 30%, sepse nuk e profesion ato kulturën e serbe. E serbe. Normal, është një me ca instinkte të ndyre të poshtë që i ka kalu dhe marru koha. I ka marru koha, ti unë që ndoshta nuk do të jenë prezent. A s'kan përshkuar edhe shkuar ne që shkuan, sepse ato s'kan lidhe me futbollin e ndeshëm serb, edhe me gjithë karrierën sportive ose nacionales jugoslave. Ato erdhën, një ndeshëm mund të kenë pa erdhën për të bë. Ata që kishin qep për të bë. Jo, dakor, po e kisha thënë që ekipi ynë profesorës nuk ndikua as pak. Bëri një lojë ishte superior, nëse duhem Partizan Beogradit, Shqipëria humbi dy raste të pastra. Po pavarësisht nga ajo klime e egër. Por ai sa luajt futboll. Po ai sa luajt futboll. Ishin në momentet më të mira tona. Ishim ne superior ndaj serbëve. Gjithsesi, serbët patën një humbje dramatike në Beograd, një humbje turpe ruse përballë Danimarkës. Jo, jo, direkt pas ndeshjes me Shqipërinë, çka tha edhe dorëqen e tij ka advokatit. Serbia humbi 3-1 ndaj Danimarkës, pavarësisht se kaloi parë në avantazh, çka tregon se edhe psikologjikisht skuadra serbe është e dërmuar. Të shohim se tiet reagimi i skuadrës serbe ndaj portugalisë Cristiano Ronaldos. Dhe, për të parë edhe nivelin e skuadrave pjesa të cilës është edhe Shqipëria. Se jemi edhe në fund të këtij emisioni, do ta mbyllim me një pyetje sa i takon çështjes së ekipit kombëtar për të kaluar pak me një fjali për Superligën shqiptare, ku sigurisht në qendër do të jetë Teuta. Niko, Portugali-Serbi është ndeshja tjetër që luhet po atë ditë me skuadrën tonë përfaqësuese. Cilin rezultat shikoni si favorizues për ekipin tonë? Normalisht nga ana matematikore mendojnë që jemi X-i, por shumë më vështirë që të dalë X. Ne do të me çdo mënyrë do të përfitojmë në të dyja karat. Edhe nga takimi jon direkt, po do presim atje, po më duket shumë e vështirë një barazim mes tyre. Na intereson barazimi, por po është shumë vështirë. Është vështirë. Më mirë të fitojë Portugalia, që ne të rrimte të jemi çik më të qetë me ndaj serbë, ndaj serbëve. Ndaj serbëve që të kemi mos kemë probleme nga poshtë. Le të na higi Portugalia, problemet që ne kemi më në objektivin tonë për vendin e tretë. Po le të jemi të qartë, po. Është në kundërshtim në vitin për 7. Në kundërshtrimin tim mendoj që barazimi do t'i stoponte të dyja, do të ditë kuqezimet të Tbiazit shansin të ngjiteshin. Por nëse do të fitonte njëri do të preferohej sigurisht fitoren e Portugalisë, pasi një Serbi që mbyll 50% të ndeshjeve në grup me një pikë do të ishte krejtësisht jashtë objektivave, ndërsa duhet të nëmizoj faktin se për herë të parë kemi kombëtarin më të madh që ka pasur ndonjëherë Shqipëria. Kemi një skuadër fantastik në gjithë repartet dhe shpresojmë që çuna të kësaj herë të na dhurojë një tre pikësh që e meritojmë dhe e ndarojmë për të ndaluar në Paris. Ashtu do shpresonin të gjithë. Leonida, rezultati që do t'i vi për 7 ekipit tonë përfaqësues në përballjen Portugali-Serbi. Unë di të them onat që ne kemi edhe 7 ndeshje për të luajtur. Jemi skuadra e vetme në tabelën jo, e këtij grupi, jo, por ne kemi 2 për play-off. Po se kalove tek ndeshjet e play-off. Po ti do kalove për të na play-off. Po mirë, që të kalojmë në play-off, do marrim 3 pikët me Armenin,
Që a po thoi që cilë janë rezultati duhet në favorit tonë? Në çiftin Portugali-Serbia. Portugali, atë fitoi Portugalia në Lisbon, atë po? Në në Ndaj Armenis, po? Ndaj Armenis, dhe ne pasaj jemi skuadra e cila do bëjë dhe 5 neshe të tjerë, 6 neshe të tjerë, sa i takoj? Jo, 4 pasi... Edhe 4 neshe të tjerë, dhe 2, 6 neshe për play-offit dhe shku... Leonida, do më dhe e fut dhe neshe të play-offit, sepse, sepse... E mjërë të mjë qënë? Kjo, jo, po kjo fazë, kjo i mbyllë dhe e sapet. Nëse, nëse Portugalia fiton për bazë Serbis në Lisbon, atëherë Serbia del jashtë lojë totalisht. Jashtë objektive. Nuk arrin më vetë. Do të përputhen dy rezultate, do të fitojmë ne ndaj armenëve. Po ne kemi të fituar ndeshjen tani, apo themi që jemi në favoritë. Është fusha lojës që po ne jemi superior përballë atyre, ata po përgatiten si ta mundsin ne. Apo si të marrë rezultat pozitiv. Gjithësia, sëtimi i Leonidas që ndronë, pasi do të kishë me avantajë 6 pikës. Ne diskutojmë atë. Në falë, më natë ka këmë pyte për Leonidas, pëse thua play-off dhe pëse të mos kualifikohesh në mënyrë matematike? E shikoj pak, ne kemë shukon shumë të vështirë, sepse Portugalia nuk është skuadrë e cila... Mund të mundim edhe këtu Portugalia? Ja, po, me ne Portugalia në Lisbon, ne tashi duhet jemi qik realist, jemi një skuadrë mirë, po jo skuadrë, nuk jemi Portugalia ne. Portugalia do viktun, nëse do t'i duhen pikët, ne do t'na rapi kolaj, dhe do i gjithë sërish në Portugali, edhe në Danimarka, mund t'na rapi në Danimarka, sepse është skuadrë më e mirë se ne, ndërsa vendin e tretë në shikojnë si objektiv të arritur dhe tani. Atër, mbyllim të argumentin nëse të kohën ekipit tonë përfaqësues, rikthehemi pak të Superliga për të mbyllur këtë emision, ka nisur të dielën, java e parë e fazës së katërt të kampionatit kombëtar të Superligës. Teuta Niko duket se me 4 pikët e marra së fundi, pra me Tiranën 1 pikë në barazim 0-0 dhe në fitore 1-0 ndaj Flamurtarit, duket se ka krijuar një frymëmarrje në luftën për mbijetesë. Aq më tepër që kundërshtari direkt Apollonia u mund nga Tirana 0-2 në fjerë. Si shikoni, domethënë e kaloi Teuta fazën e vështirë? Po për mbijetesë nuk mendoj që kemi pas probleme. Ishte një moment që 3 pikë larg ishim, Niko. Po, pavarësisht po momentin tonë paralele kaloshin edhe dy ekipet që ne e kemi poshtë. Nuk mendoj që kemi qenë ke kriza më madhe e asaj. Faktikisht ne me këtë takim pra me Flamurtarin matematikisht nuk bëhet fjalë më. Problemi i skuadrës tonë. Pa shikuar të ndihura çështën e mjetesës. Ne para që po e respektojmë në maksimum me ndërshmëri ka kampionatin. Bile, arde vlonë ose e bullosi përfundimisht. Tamam, sepse këto ekipe janë që do që kërë ju bërën kreon nëllë. Do kënë problemi ekipet që do vinke ne. Po do vinke ne, sepse ato e kanë presionin më të malë, ne normalisht jemi pak më të qetë, ose kemi qenë vazhdimisht jetë, sepse objektive tonë ka qenë qartë. Nuk kemi pas një objektiv për të shku sipër. Pa përshqë se në erë, po të kishim marë disa takime si lashin, do ne mund të hape zhore kushtet e si ne se kemi ma atë lejkrime, që që edhe të takim, me vlonë, mos më bënë hëbi, mas takimit që ne zhvillu me... Jo, së të bënë hëbi fitojnë, së të bënë hëbi fare fitojnë. Ideja është, jemi më të qetë ashtë dhe kaluam problemin për mbjetjes? Ne pëthuj se s'kemi pas, unë prapë në ngulkëm që ne nuk i kemi ma... Pas të kemi pas problemet e mbjetjes? Unë kam qefë që ne të jemi të respektojmë, kështu si shpa e respektojmë, dhe jemi shumë të nërshëm, këtë gjithë takimet, si mrejnë e si është, le të heqin edhe sa të shkasin nuk bëmi, s'kemi alianse me asine. Se ne po të kishim alianse, ne kishim dalë kampion. Është i vetë i presidenti nuk është nga të ru me problemet së në tyre, se ishim para 2 vjetës, 3 vjetës, ishim me 2 pikësi për mos gëbëve se një, dhe në qëse të kishim bëmi alianse të thjeshtë, Në cish do kishim dalë kampion? Po që se bëmë asë për presidenti, se kemi dhe presidenti që është nga Durësit. Që su përzi farë, nuk nga të rrë në këtë punë dhe se është nga të rrë njërë. Kishim dy mundësi që ne dilëshim kampion. Se është i presidenti që ka një gogja kontribut ka vite. Kështu që ne semi përzim me asiloj alianse, se po të kishim dalë kampion. Tham që në gjithë takimet e kësaj fazën në vazhdimësi, bile mundëm bëhë qepi, se për desa nuk e në probleme, mirë është të kemi në i levizja dhe në i ardhe futbolistës, me që Vlona, se për ma shkak nga Vlona, kemi edhe në disa futbolistët të ri, Vlona futi një futbolistë të ri, mirë boni që e futi me disa me një grup që ka stash nga Vlona, se janë 4-5 futbolistë ke Vlona, për t'i veshre. Lambi. Lambi është djali i, për thëmë grupi që i hynë një Lambi, ka edhe një mështet e një support nga një grup shumë i mirë, le trash me i kërësja, se Vlona i ka, nuk i ka problemet. Presidenti Vlonës të zgjidhë problemet e veta që ka në ekip, do t'i zgjidhë me futbolistët që i ka marrë jashtë, që i ka shku fatura shumë, shtrenjë edhe nuk e pa hajrin në ty në futbol, kështu që më pëlqen kjo loj situatë që i ka dështi Vlona, me këte loj
mënyrën se si po luajmë, pa jep kaj çik dorën edhe edhe trivit. Kur ne kemi aktualisht siç Ludi Llamit, ne kemi aty kemi Gripshin. Sepse ndoshta bësh për thonë se ne jemi po jemi po hanim me shkollën. Sigurojmë pak edhe më po, ndoshta vlona kishte klimën i çik më të mirë me pikë, kishte një ka një situatë, por edhe ne nuk është se kemi. Po thuaj se kemi probleme, atë shik, ka ardhur rralla që të respektojmë çdo kundërshtar që do vinë dorës. Ne ti jam kështu si lutem me Tiranën. Edhe ti japim mundësi se kemi 2-3 futbollista që ka shumë mundësi që të jenë në pjesë e grupit. Lonila, si e shikon në luftën për në kreun e renditjes për titullin kampion? Është. Tashmë Skënderbeu dhe Kuksi duket se kanë vënë veton për të qenë ata pretendentët kryesorë për titullin kampion. Në fakt, ato janë dy skuadrat tashmë më të ekspozuara për luftën për titull kampion. Ja edhe është i dyti apo i treti vitrallazi sezonallazi që dy skuadrat lindore apo deveriore janë pretendentet kryesore për titull kampion. Skënderbeu është disi pak një hap më përpara se Kuksi, le të themi, kjo për shkak edhe të pikëve që kanë në dispozicion, por edhe të kontingjentit që ka dhe organizimit. Dy pikë nuk janë shumë. Dakor, po. Skënderbeu nuk bën hapa të gabuara ndërkohë që Kuksi herë pas herë dhe çdon. Në ndeshje qoftë edhe jo decisive, siç mori një barazim ndaj Apolonis, madje edhe në fundjavë ndaj Vllaznisë së Shkodrës në zeqyrë Ymirit të Kuksit me shumë vështirësi pra në minutën e 94 Pero Peq zgjidhi situatën duke i dhënë 3 pikësh me shumë vlera skuadrës së Shaqirit. Pra kreu është le të themi i zgjidhur, por gjithashtu kampionati unë mendoj se ka marrë rrugën përfundimtare, dy skuadrat kanë rënë tashmë në kategoria, siç është Apolonia dhe Elbasani, pasi Teuta unë i bashkoj me mendimin tonë dhe ndjek nga afër skuadrën e Teutës sepse aty jam i angazhuar me punën time dhe pra si moment ndonë se skuadra kaloi një periudhë shumë të keqe qoftë nga ana psikologjike por gjithashtu edhe në rezultate një krizë të thellë rezultatesh, unë pra si moment nuk e vura në diskutim mbi jetesën sepse skuadra kishte përgjatë të fazës 4 të kampionatit dhe cila do të jetë faza përmbyllëse e kompeticionit, i pret dy kundërshtarë të saj në luftën për mbijetesë, le të themi, sepse nuk ka patur një luftë të uta për mbijetesë, Apolonin dhe Elbasanin, të cilat i priste në Niko Dovana dhe sigurisht ishte dy ndeshje të cilat do t'i nxirrte me mishë me shpirt dhe do t'i merrte 6 pikë, kështu që edhe pikët që ajo kisha akumuluar gjatë këtyre ndeshjeve, automatikisht e utën e nxirrin jashtë këtij objektivi që ato dy skuadra tjera kanë për momentin. Atëherë mbyllim këtu këtë emision. Të nderuar miq, kemi diskutuar për prag ndeshjen Shqipëri-Armeni, ka qenë pikërisht ky argumenti kryesor i këtij emisioni. Falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Niko Janin, Oer Tulqinin dhe Leonida Musain, të cilët dhanë mendime të vëra në këtë studio. Unë ju uroj takim emisionin e radhës deri atëherë, natë mirë.